çështja e flokëve është një prej pasojave elementare kur ne fillojmë për shembull të mos kujdesim as shumë për veten, problemet fillestare i vren te flokët. Në kohën kur nuk marrin proteina të vazhdueshme, këtë rast biotin. Biotini është një prej proteinave kryesore që gjendet në flok, në thojnë dhe në lëkurë, atëherë i vren problemet e para. E vrem që kemi një rënje graduale, pa e vënë re, pastaj për një moment na ka plon panika, për shkak se i vrem që densiteti ose shpeshtia e flokëve ka rënë dukshëm. Pastaj problemet e tjera e kemi shtatzanin për shembull, e cila është zakonisht e përkohshme për disa muaj radhës ndodh, por që pas një kohe përsëri kthehet. Arsyet e shtatzania kryesisht janë rritja e hormoneve në sasi më të lartë dhe në momentin kur ka përfunduar shtatzania, atëherë sasia e tyre kthehet në gjendjen fillestare dhe teprica e flokëve fillon të bien më të madhe, që është shumë shqetësuese, por që pas një kohe fillojnë përsëri të rikthehen në gjendjen momentale. Pas asaj kemi infeksione të ndryshme, infeksione korporore, si malajzia që njihen ndryshe. Pastaj kemi infeksionet e traktit primarjes shumë shpesh, ose orële të veshëve, të hundës, edhe ato mund të bartën me lehtësi. Probleme të tjera ose arsye të tjera është stresi i jashtëzakonshëm, problemet e hatashme që mund t'i kemi në jetën e përditshme, ose edhe disa të tjera që janë të pakalueshme për disa, ndikojnë jashtëzakonisht shumë në rënjen e flokëve. Në këtë rast kemi edhe alopeci, quhet rënja drastike e flokëve në për zona të ndryshme, alopecia areata, ose në raste ekstreme alopecia totalis, kur bin gjitha flokët në të gjithë trupin. Mezoterapia është një prej teknikave që ka gjetur aplikim kohëve të fundit, sidomos 4 vjeçarën e fundit, meqense tek ne është përndar 2 vitet, gjithsesi ndërsa që 1 vit e gjysmë, është një teknikë që është e pranuar dhe aplikohet vazhdimisht. Mezoterapia nuk kupton shporje e lëkurës në vibrime shumë të larta. Momentalisht jam duke punuar në 100 vibrime në sekond. Tash mund të imagjinoni, këto janë 9 gjilpëra që gjenden brenda dhe gjitha këto vibrojnë 100 herë në sekond. Pra për 1 sekond hapen 900 vrima. Procedura është e tillë që t'i hapen poret ose kanalet e lëkurës, gjë që e mundson serumin apo këtë ilaçin kundër rënjes flokëve të tepërtoj deri tek bulbëra e flokëve, bulbusi ose rënja e flokëve që quhet në popullore, në mënyrë që të parandaloj rënjen e flokëve dhe të ushqej drejt për drejt këto përbërësit aktiv që gjenden brenda në këtë serum, në mënyrë që të ketë ecëri shumë më të mirë kjo trajtimi i flokëve. Ju kërkoj dijes që gjatë punës ka mundësi që dëgjohet aparatura. Është një zhurmë për mua shumë e këndshme, por për shumicën e pacientëve nuk është edhe shumë. Mezoterapia është një prej trajtimeve kundër rënjes flokëve më intenzive dhe është hapi i fundit para mbjelljes së flokëve ose transplantit të flokëve. Kështu që si procedurë ka treguar mjaft shumë sukses, si rezultat po ashtu dhe ka interesim vazhdimsi, gjinia femërore ka më tepër interesim, nga se i kushtojnë më tepër kujdes vetvetjes, pamjes në përgjithësi, si dhe kanë durim. Është çështje durimi pak, përveç ndjesisë së pakëndshme, merr edhe kohë, rreth 1 orë e gjysmë deri në 2 orë, të jeni të shtrirë për 6 herë radhëzi, për disa nuk po është shumë e lehtë. Zakonisht rezultatet mund të vrehen pas seancës 2 ose të 3. Ka persona të ndryshëm që e vrejnë ndoshta edhe prej seancës së parë, por ju e dini që organizmi i njeriu nuk është matematik, s'mund të llogarisim çdo herë që rezultati mund të jetë 100%, nuk ka përqindje në organizmin e njeriu. Procedura mund të jetë identik e njëjtë si personi të personi, procedura tjetër apo ashtu dhe serumi mund të jetë i njëjtë, por që të dikush vrejmë, të dikush vrejmë përmirësim me njëherë shumë pas seancës parë, dikush pas seancës 6, ose është relative kjo. Po zakonisht si mesatare është për seancës 2 ose 3, vrejmë përforcim të fijeve të flokëve,
kompleksi i flokëve përmirësohet, njëkohësisht parandalohet rënja e tyre. Ky është qëllimi kryesor që ta parandalojmë rënjen e flokëve. Në momentin që parandalohet rënja e tyre, atëherë fije të reja dalin në vazhdimsi dhe e ndryshojmë këtë ciklin e rritjes së flokëve. Vetëm mezoterapia nuk mjafton. Kjo është një metodë e hatashme, shumë e suksesshme, por që kjo e ka limitin e vet. Nëse ne nuk e mbirmojmë në vazhdimsi, nëse nuk marrim edhe vitamina shtesë, nëse nuk e përmirësojmë në mënyrën e ushqyerit, dieta jonë duhet të përmbajë shumë më shumë proteina, këtë rast edhe minerale, atëherë pas një kohe mezoterapia nuk e tregon efektshmërinë e saj. Duhet kemi kujdes edhe në produkte të tjera që përdoren kundër rënjes së flokëve, shampon këtë rast ose serum të ndryshëm në vazhdimsi që përdoren dhe ata. Pastaj kujdesin ndaj flokëve, ngjyrosja ose penirimi, drejtimi i ashpër, gjitha këto duhet të reduktohen dhe në këtë mënyrë kur kombinohen edhe stili i jetës kur përmirësohet, pra kur është më i shëndetshëm, atëherë suksesi është shumë më i lartë dhe qëndron shumë më gjatë.